أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالندرين وتلادرين تقوي بطم الله عز وجل أتفع ندرين prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen nga Allahu Azza wa Jall prej të këqijave, vetes tonë dhe veprave tona, gjinave tona. Kjo u zonë Allahu Azza wa Jall, nuk ka kush që e devion, dhe kjo e devion Allahu Azza wa Jall, nuk ka kush që u zonë. Salatë dhe selamet qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe gjithë ata që ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Herën e kaluar lexuam hadithin e parë prej haditheve të imamit nga libri i Sheikh Abdulrazak al-Badr rahimahullah, Allahu xhel beruaj, një prej ulemave të Medinës, i cili lexon xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe shpjegon pak shumë për vlerën e imamit, çka do të thotë imani për besimtarin në jetën e tij të përditshme edhe në herat. Dhe pamë se çështja e imanit nuk është çështje e lehtë, po është çështje e cila do të bëhet parasysh muslimanit çdo ditë në jetën e tij përditshme. Edhe është pika e parë në top listën e tij. Imani është çështja kryesore. Edhe potencuam se imani nuk ka çmim, nuk ka ndonjë çmim. S'mund të mëhu me kur gjeç. Në kur diçka që kur dush ti mund të shdosh me ti, edhe kur dush e jep edhe kthem. Po Allah dhe të kallon një herë ujat iman për mes asoj që ka kërkua e për tyre, edhe duku largu për tyre që ka paralemru për tyre. Allah dhe pejgamberi tina, sallallahu alaihi wasallam. Arritëm pastaj, në fund këti hadithin, autori, Allah dhe zëllë ruaj, që e ka përëtaki, i ka sirë disa fryte të imanit, besimit. Fryte besimit. Dhe që kjo imani si legjindet, në gjokësin tonë, thamë se imani ka vendin ku? Zemë. Dhe se u shihet, dhe si ka dekë të reta, dhe po, e përmenë një farë, një farë përmenë e përmenë, dhe e shumë rëndësi. Se imani e unë u jitet me Kurani dhe me sunet të jambire sallallahu alaihi wasallam. Kurani dhe sunetit të jambire sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mësi me ne ujit imanin ton qëse na nuk lezojmë, qëse na nuk ngojmë, nuk përsirëm ligjerata, derse, nuk rrimi njerës dhe vësëm që të nga përkujtojmë, më njësë e mbrani, përkëra. Përkë qëka kjo imani ka nevoj për ujitje. Në qëse e ujismi imanin ton, qëse ujismi imanin ton, ta unë gjithot, atër fytët ka me qenë pa tjetër prezent. Në qëse nuk e ujismi imanin tonë, edhe qka i thomi vetit musliman, po njëtën e përdishme nuk shohemi shumë progres. Nuk shohemi shumë progres. Qoftë në avancim se i përket devëshmëris, qoftë se i përket dituris, qoftë se i përket edhe triumfit si musliman, si vimet, si komunitet. Këndët me fejsu? Vete. As Allahu Azzel, e ugu billa. Po as musliman tjerë. As musliman tjerë. Vete në nërë. Dhe fajsimin të mja këtë vetit. Ma e sallë, komi në motive, ile febime a kese dhe teki. Nuk ka sprov, fatkesi, goditje, që ju gëdet juve. Vështërsi, problem, nënçmim, vrasje, degradim, pushtim, vese është përshkak gjinaheve tona. Vese është përshkak gjinaheve tona. Kër është imani fort, shifën produktet, është progresi. Sahabët kanë qenë pak numër, po kanë fitu. Me qka kanë fitu? Me iman. Kër ka pas iman, Bedër, tre fishin po ma shumë pa besimtarë. Apo? Tre fishin po. Kush ka fitu? Musliman. Kush ka ndim? Me lojke. Ushtrit Allah, zë që i kanë pa, zë që i kanë pa.
سه إيمان بركي شكاك عايش كاي شوف مصدنا سي مسلمان سي يمان بيت كيس سنداي نيره دوت مفاي سو فيت انتو بروبليم مش تناش بروبليم مسلمان كان نيفوي مرو غلو فيتن شيخ عثيمين رحمة الله عليه شكا ثوت ثوت مسلمان e kanë hub një luft për shkak një mkati. Në co luft? Uhudit. Uhudit. Vesh një urdhër të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë thyrë. Një urdhër tina. I ka thonë rënë e mësë livriti për që ati veni edhe në qësë në shqef një të humbë. Ka po, au, e morëm plasë që atë luftës. Po është, dënjaja. Një mkatë. Këtë musliman ka thonë. Sikur kështën që dru, ku ju ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kështën dhe? Kështën dhe fitu, s'kështën dhe Allah i humbje, pa dushim. Po saktimi Allah të azer ka të zemë që kjo musliman më marë mësime dhe sot. Që u dhimi thotë, meni më katë, po sot sa më katë të janë mesin tonë. Sa më katë të i bomë dhe si kina dërta, u dhe Allah. Staktor Allah. Pse? Se e në mësu me më katë të përtesime. Në u ka bo rutinë, zakon. Qo se imani jëtë nuk i refuzon zemra jote, nuk i refuzon katët cilët bëhen para teje, në shpinë tënde, venin e punës ku je, o është njëjtë, atër është problem e imani në është problem. Ti je pësu me to, kjo shumë e keqe. Zemra jote është tuflaj, zemra jote është neglijente. Zemra jote është e pakujdesme, shkujdesmër. Nuk thirë të mirë, nuk ndonë nga i keqja. Qosh është e imani, të projtë problem është e imani jëtë, do është me rëshiku imanin të, do është me këshyër. Nuk është e letë kjo punë. Në menim ka të kanë humbe teje, e që ka po presin nëse i mes, sa më ka të tjënë të përhapër në mesin tonë. Alkoholi po, muzika po, kumori po, do është ta ma shumë sëvimet e tjera, ma shtrimi të rekti po, prerja besës po, me hongrë malin e jetimit, po. Me i bozullon këshijës, grujës, fmijës, mos respektimi prindrë, këjta i kena. Këjta i kena. Ata një urdhër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë dëgju, veç një. Por kështë ka ulemaja kanë thonë në qka përmisimi, triumfi, vizitoria vjen, duhet përmisu na vetën mas po. Na duhet me përmisu vetën. Edhe përmisimi metit vjen kësisoj. Për individit, në familje, në shëshri, jo të nalte, nuk vjen të nalte. Dhe kemë sëmë se ka bo të nalte, e ka bo prej poshtë të nalte. Me ndivet ka fillu. I ka mësu njërës me ndivet, i ka fillu njës të një papa, papa, papa. Kurë bo shëshria, e në edhe shpërngu, le mas 13 vite me Medine. Për kësh ka këna e kina problem, se se me përmisu vetën. Asta ne, tasërme, familën, se pas mundësie, me vëtësi, me urësi, me dije, me sabër, me përbalim fjallëve të shia, padresive, kështu me rrallë. I po punët me qenë e vazhdushme, kontinuitet. Po se pejga mesin me ka ndosh 13 vjetë, me botë diçka shumë pa, që me dojë masani me dine, me do firmu që sa na vynë neve, gjithë të fitë një qikin asot, për shumë. Na dhe kojnë kudë që na, që ku jemi. Andaj frytet e besimit, që se na shohmi vazhdimisht, sprovat mnoja, fitnet mnoja, në shmimet mnoja, problem është e imoni jonë. Në mustjallovi fajnë askujta, po përta. Po veç vetë vetës. Vese vetë vetës. Frytet e imonit, kur ka imon të mamë që shdojt, atër atër pa tjetër ka se kamë në reflektu. Mos reflektosh në njërë vatë gjërë, si individ, si familjar, kamë në reflektu. Kamë në qenë prezente. Thotë qefi, thotë, pri fryteve, besimit tonë, dhe gjërë një mime vëmendu. Në të është një të asilë kënërsinë Allah. Të afalëm në qënë sështë të nga të vivur, e në kalume për kënërsinë Allah. Qështë e fitan kënërsinë Allah? Nuk gëzëm e dhonë kënërsis dikuj tjetër për parësi para kënërsis? Allah, e përmenëm hadithi. Nësë thima shumë ta. E dyta, thotë qeku, thotë ki se vabë në heret, thotë hinë gjenet, a i cili ka iman, la ilaha illallah, shpëton ka qëndrimi për gjithmonë, sinqerisht nga zemra e tina, pe jam se më ka thonë atë ditë,
kushtot la ilaha illallah, sinqerisht nga zemra e tij, Allahu Azza wa Jalla ja ka ndalu zjarmin me djeg ata. Ja ka vënë ndalushme zjarmit me djeg atë person. Kushtot la ilaha illallah, sinqerisht nga zemra e tij, se ka përly as me shirk, as me kufër, as me nifak, po i sinqer vetëm me tauhid. Thot çka, po shpëton nga zjarmi i xhenemit, nga dëshkimi i ahiretit. Qysh arrit ke kjo? Përmes imanit. 3. Thot Allahu Azza wa Jalla i mbron besimtar. Inna Allaha yudafi'u 'ani alladhina amanu. Allahu Azza wa Jalla i mbron ata që kanë besuar. Tash. Po fuçi kom iman, kom vepra. Po Allahu Azza wa Jalla po të mbron. Arniku po të thon, po të nënçmon. Po të vret. Ku vandimës po të jenë prej Allahut Azza wa Jalla? Ku ka problemi? Problemi është i imunit. Ka shumë sen që të shumë qënë i mojnë. Ti ka thunë e du Allah, shumë njerës të e do me Allah, në zërë. Ti e dënë Allah, në zërë, po sot po dënë Allah, zërë ty. Sot dënë Allah, zërë ty. E qysh është të, qysh është me dashtë Allah, zërë, pe jam sa me ka të regu shumë mirë, në hadith kutësi. Allah në i shpalli luft, ati që me angu smikun tem, kur, kur i qënë farzën kënë dhe. Farzët i qëmë kejtë venë, moment që i mërveshë është farzë, e praktikon me njëre. Jo mi dhonë vetit hapsirë. I dha emartu këm bi emrin, fehtu bi hemës të tahtu, u i dha nehejtu këm anu fëntahu. Kur t'i urdojmë një sen, qënë në venë. Dhe që pështë i tëshë për mund i s'ki mu si me qurë. A është farzë, është komplikim, dhe është me qurë venë. Kur t'i ndaloj për diçkafit, ndaloj, veç që me zorë diçka me dhunë. A është ndalesë, largo për isona me njëre. Në qëtë se dërë marit kanë, dashurinë Allah, me dashtë Allah, kur dënë Allah, të mbronë. Kur t'i qëjtë farzën venë, thotë Allah, atërë, fillon me na filën, me sunetën. Jo, është me farzën. Sunetët e kujtë, sunetët e namazëve. Shkollet e në gjemi, agjërimi na file, dhe kësë sabaj të akshamit, leximi Kuranit, mamisit, vizitat, sadakaja, ndima, ejta tu i plëcën kada kada lëshi, ti shkon tu i plëcuat, e ki një farë bagajë e që tush me plëcu me sevapë, tush me gjujtë të sene, e ki një farë plaqë e që tush me boj me vetë një qanë dhe kije, nuk mushë të e vesh me farëse, ose vesh me nej farës, ose vesh me një gjuma, së mushë të e asisoj, po tush me qitë shumë të tush me qitën, për me pasë një që ka me kalzu për Allah të gjelë, për me dashtë Allah të kurë, për në Allah të gjelë, Allah të gjelë për thot. Kur ti shesh forzën dhe, kur të mësh të mësh qandën tonë dhe sa më shumë në file, atëherë Allahu Azza wa Jalla bëhet ndimtar jot. Dora jote që me të mëshon, koma jote që me të hesë, syrja që me të shë, e kështu me radhë. Vëhor vazhdimisht ndimën tonë, mbrojtjen tonë. Ti qilë rrugë ka habit të shketë, vëmej të kila e gjallu më akhraje, u e rëzuk e min hejthu la hejtë të sëbë, kush ka frikë Allahu Azza wa Jalla, qka? Gjeru dhalje, habitësh. Edhe furnizon për kërë nuk e prejtë heqë. Kur? Kur ti friki, frikin taj Allah dhe zirë, ta mund që bërë. Ti edhe nësa ki frikë Allah dhe zirë. Kur kush mërët me ditë për kërë kërë nësa ka frikë Allah dhe zirë. Ti edhe në për vetën tonë dhe sësili edhe nësa ki frikin taj Allah dhe zirë. Në harame, në halale, në farze, në sunete, e kështu mëra. Në garim për pun të ahiretet, e kështu mëra. Ti edhe në shumire dhe. Thotë Masanina, thotë, kur ti je kësisoj, robi Allahot, miki Allahot, Allah Azzer ka me dhe, që është e imani që e lypë, Allah Azzer për teje, që është e pretendimi jetë të mamë qërë dohet. Jo pretendim e shme thone, në du Allahon e zëgjel, kurse ti je ketë onën e kundërt. Ose nuk e ndikë pejgamberin sër Allah Azzer, heç, që ka thonë ata një grupë këtë pejgamberin sër Allah Azzer, që ka thonë, na e domi Allahon e zëgjel. Allah Azzer ka thonë, kull, thua jo Muhammed atyre. In kontum të hibun Allahe, fëtë të biuni, jo hbib ku mëllu. Në qofë se ju, pretendoni që pëndoni Allahon, atër më dishni mua, kënë Muhammed në sërë Allahon. Shka më që i më dosh, Allahon e zërë gjithë, a shkon viti pa, asë nuk e donë sunetin, asë nuk e përhapë sunetin, asë nuk e praktikon sunetin, asë nuk e volë për sunetin, asë nuk e jetën me sunetin. Për jam e në sërë ka thonë që kjo është harap, së është Kuran, disa thonë një së është Kuran. Së më nështi, i eduën Allahun e zërë. Së më nështi, më përduën Allahun e zërë, së përshëtin praktikë sunetin për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sunetin për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është reflektimi i parë që ti përdojnë Allahun e zërë të më gjurë.
Sunneti pejgamberit sa është reflektimi i parë që i pëndon Allahu në zër. Pse? O me ju të rasule fëkat ata Allah. Kush i nështru pejgamberit? Vetë se ju ka nështru Allahot. Vetë se ju ka nështru Allahot. Të nështrimin dhe pejgamberit në nënkuptan automatikisht nështrim dhe Allahot. Që se pretendu se dënë Allahot në zër. Pse Allahot zër nuk ma që ndime në mu? Atër defekti është të këshyrë kur defekti, ose në qartë të imanit, ose në të farzëve, ose në nafileve, ose në sunet pejgamberi, sa me kështu mëra. Tjetër thot, Shekhu Rahdu, Allahu Azzel Urojt, thot, Allahu Azzel ju ka premtu atënve, besimtarve, edhe që qonë imanin vend, ta mëmë që shdut, me ndim edhe me forcë, për kraj. Me ndim edhe për kraj. Nasër, fitore është për Allahu Azzel. Skena fitore. Problemi është e na. Do të më ndrejsh vetën, do të më ndrejsh familje tona. Do të më bëtë dhe vetë, do të më thijë njërës në përmesim. Mi ha ufru islamin të aman që do të. Do të shme mësu për islamin. Do të shme ledzu për islamin. Mirësit e islamin cilat janë. Do të shme mësu për Allahun e zëgjer. Kush është Allah? Va ma kadrë Allah, haka kadri. Se njërës nuk për jafruan Allah? Sepse nuk e të shmojnë të aman që do të. Va ma kadrë Allah, nuk e din. Dush me fol njerëzve për vetveten tone, ato çka sheh te Allahu Azza, çka sheh prej Allahut Azza, sipërfaqe, në horizont edhe në kallëzë që çish ka mundsi, gjithë ky perfeksionizëm, edhe vetvetiu me çka këtu, nëse ka fol njerëz me tregu islamin. Ka shumë, ama kjo nuk bëhet vetë të lexu, të thirrën të, të mësu, të studiu, jo të flajtë. Jo të kshu televizor, jo të lut vetëm futboll, jo vetëm tu e kalu kohë 24 orë 25 minuta Allahot, 23 ore, 35 minuta dënjas. E pshetan. Sa rritë si do. Kajt vetën tonë dhe dush me dhonë për Allahot, Azzele. Inna salati wa nusuki wa mahjaje wa mamati lillahi rabbil alamin. Namaz jem, kurban jem, mahjaje wa mamati, vdekja jem, jeta jeme, për Allahot, Azzele. Sa e të për Allahot, Azzele. Sojtë vërë, kur të jetësh për Allahun e zërë, atër për të ndime në Allahun e zërë. Thotë vazhdimë thërë, uzimi i Allahun e zërë për dije, për vepra, për me njohë vërtetën, për me pasu ato, kejtë kjo mbarët prej imanit tënë. Sa ke fitu dije? A, që ka që? Kua problemi që s'po fitur ma shumë? Dije, imani e ti doptë. S'ki vëndët me rizu. S'po rizu për Allahun e zërë, s'po rizu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, s'po rizu për halalin, s'po rizu për haramin. Spërrezon ku du të me qitë hapin, ku nuk du të me qitë hapin. Qka du të me prej, qka nuk du të me prej, qka du të me hongër, qka nuk du të me hongër. Me kërë me nejtë, me kërë mësë me nejtë. Qka me vepru, qka mësë me vepru. Qka më shkollu, qka mësë më shkollue. Me kërë më martu, me kërë mësë më martu. Qështë me vepru në qitë rast, qështë mësë me vepru në qitë rast. Nuk jetë në cukë të senete. Atër qka? Ngritja jote, avancimi jote, vazhësisht prej e kivo imanin, kur ta shëfsh, vezu si mal, kërkus dhije, praktiku si sunetit, nganë, ma sunetit pe jamerit sarasem, ma zdijes, ma zdo imësi do me ditën, sa e do me praktiku do, e pëson namazin komplet, gjdo dhe vizje që e bën namaz, e ka bani liber të namazet dhe ka lezu më argumentit se pse du me bo, qështu, pse qështu, cilja është argumenti për cilë vizje. Cilë është lutja në qitë venë, cilë është shka du me bo qitë në venë, shka nuk du me bo qitë venë, e din detajisht namazin e vetë, e din abdesin detajisht, e din te unë detajisht, të haretin e din detajisht e dhe, kiti din. Në s'ka përcu vite t'i bajdi këtë sene. Si të blëcu ti, i batetin tënë si të blëcu. Namazin tënë si të blëcu, afrimin tënë, qëka është namazin? Mështë afrim Allah në zërgjaj. Shpëdo mi afru Allah të zërgjaj, kur të namazin nuk e falë të amon qështë dhët. A i ka thonë dhe jam nere sa matina që s'ka ditë më falë. Kom fë sëllë i fe inë e pelem të sëllë, a ju falë rralisht për të falë që shdo. Që e ka thonë? Që u ngritu falë se ti si të u falë. Ngritu falë se ti si të u falë. Sa e ki rrugë më dhenë? Sa e të dhënë e helmin të mamë që shdo të kuptimin a e? Din kuptimin e helmin këtë komplet. Përmenç. Surët. Që dha surë e din? A din kuptimin që ka thunë rruku, që ka thunë sejde? Që shdo të me nejtë në ku, që shdo të me ra, që shdo të më ngritën? Kur më ngri dur, kur mos më ngri dur. Rështimin e safave, 10 hadithe për rështimin e safave.
Ma se në zvrasira ka konë pejgamberi, thëmë se ku ka zvrasira një shejtani, ku e një shejtani, ka aftësime dhe aznive. Sa e kina kip? Në mani për Beshiri, shka ka thonë? Radiala, ka thonë nga ka afru, që është afru në gotat. Qështu? Nësa, që? Apo prejkin shishet njëra me titrën? Qysh prejkin gotat? Qysh për rëndohën gotat? Qashtu i ka rëndu pejgamberi, sa vësëm sahabet namaz? Se që tu fillon e dashuria e ngrësia mesin e muslimanëve. Që tu në që se në regull, atër jashtë njën halomat fort, halomat lidhë. Se e shef ku lidhë është i namaz të avon që shdojtë. Edhe prejtë krahu me krahun, e njënat ngrësine e dashuris për hitë Allah dhe zërgjaj. Ku ka zvrasir, një tiri të ikë, mos ma prek komën, mos ma prek dorën, mos më prek namaz, të ikë për atina, që tu ka largim, po jashtë fa largimi ka. Që tu shejtoni i ka pruat, për qarën mesin tonë, po jashtë gjami një sfa lërgimi ka. Për kishka të frytet këtë kujt, jënë frytet imanit. Ja fejla u ledhine, amen u minkom, u ledhine u të lejnë me dara gjerë. Ata që kanë besu, Allah i ngritë, vishë me imani kanë ngritë, që ka thonë, la. Po ata që i për mas dhijes, hala ma shumë ngritë Allah të gjerë. Hala ma shumë ngritë Allah të gjerë. Thotë masani, thotë, njeri ju thotë, imani thotë, qëtën që me kështu dhijet e imanit. Me mësu veprat e imanit, veprat e mrenshme, edhe veprat e. Veprat e mrenshme në cëllat tjo? Veprat e mrenshme. Me pas frikë Allahun e zëgjë, me shpesu në ta. Me mështetë atina. Me dashtë Allahun e zërë ma shumë se gjithëkon tjetër. Jo me thonë e du Allahun e zërë ma shumë se gjithëkon tjetër. Kur vjen puna me gjyku për një qashtë e përparsin gjyku tjetër para Allah të zëgjë. Para gjykimit tima, para ligjit tina. Fela o rabu këla ju minun, hëta ju akimun këfima që gjërëbejnë e hon. Jo, pashan sotin të nuk kanë besu për dejës ata, nësë marën të jo Muhammed si gjykat, Muhammed është kësh shëjati për Allah të zëtër. Për dejës a mështë amash Muhammed s.a.s.m. si gjykus, njetën tonë përdeshme, njetën tonë dhe të përdeshme. I ki bo zullëm gruje si ki bo kësha. To se gruje ka bo zullëm ty, ose kushijes për shahë. Edhe hajde mu marrë vesh edhe, kush, kujtja ka hunger hakur. Edhe shë vetën fajtorti, zdo me pranu prej natit. Musliman Allahone, që hajde përshko me më gjiku dikon tjetër, se Korane dhe Haditis më mbinë mua. Ska këtë jëmë të edashtë Allahone, ma shumë se dikon tjetër. Ja, ja, si të tjetë të thonë pretendim, prej goje, ama ti përdo me shku me marë për gjukas, dikon tjetër, me ta zhjit një problem të ondit, jetësor, ditor, s'ka krypë në Korane dhe Haditis, atër, ti e pretendu si e dhe në Allah, nuk jetu e dashtë Allah, nuk jetu e mështetë atina, nuk jetu e pas friga ta. E kështu më ra, tjetër thët, besimtari thët, në Allah, qëka është për njerëzve me bindir ma të marë. Nuk avë nësi më konë besimtari dhe, kur dhjem puna mu së provu me diqka, ma i dopti më konë. E vëzim më konë ma i fort, ishë ma i dopti. E do më nërështë? Hele, është me bo sabër, është me bo. është me dëru, është me di që qëka djerë pe i caktimit Allahot e zëllgjel, është me pranua ta, është me knash me ta. Gjithashtu, e raportet mes njerëzve, për me qenë korekt me njerëz, që dhe shtytë si maj madhë, imani, besimi. A ka arda i personi që e kanë grepe i gamë e sëmë për jakën e ka dhonë, o Mohamed Borgjës, o Mera dhe ka qenë atë, e kalu shej në qafë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Omeri ka desht më rej. Omer, si ka folë edhine. Ka thonë, këti ka thonë ti, si do pak më botë, a Omeri ka thonë, thujë o Mohamed, pëse se kila bërës. Ose e rasti tjetë e kërë me pejgamberi se me ndërmetsu e, filonit më s'pja prej dorë, ka pëtënë se ka vjetë, paro. Ka thonë, vëllaj, ka thonë. Edhe Fatimi e Bija Muhammedit me pas vjetë pa e prejtorën se kësha. Ndë kush më konë gjyku se ndaj vetës tonde. Ke gabu, ke u gjimë pranu gabimin. Dush me la borgjë. Jo me këshyru me ikë të bëhet mashtrimi, të bëhet alavera, edhe me kalzu moralin i kesh me njerës, edhe pëse s'fal namaz. Shkali. Edhe pa pesimtar me qenë. Në guzar me qenë i pradrej dhe ti. Ola e gjdëmën në kumë shana anë, komin, alla të adilu. Mos t'ju shty juve, anujësia që i kini me dikën, me qenë pa drejt dhe tini. Jo, bërë drejt bëhoni. Në kullu, ka ullën se dhida, thë një fjallë drejta, bërë në që kasë drejt bëno.
Do thot imani jo do të më qen, do të më reflektu që ti më qen në raport me të tjerë, në sjellje, në marrëdhënie i drejtë. Qëse si i drejtë, atëherë imani jo të ka rregull diçka. Po gjithashtu thot shehi thot besimtari, imani të besimtari është ajo çka i shtyn njerëzit me i përballuar vështirësitë. Kjo një sprovë diçka kur ta shihsh dorëzuar një herë. Sprova ma e vogël dorëzohet. Nuk do të më lo, nuk do të më mërzi. Eufori, një vështërsi, diçka dikur, një derë treske, diçka pak mja ljohat, kështu me rrallë. Vish ku ta shef u largu edhe për gjamis, edhe për vaznive, edhe ku për ketë. U është duki njëri. Qa bo? Imani, s'ka qenë djenë mi përvalu e sprova. A besimtari me imani përvalu e sprova. Se e din, mas besimit, është tirja në do, mas tirjes, dije që ki mos ka buhe, dush me qëndru. Ka shku për jasën të tajef e kanë gjujt me buhe. I kanë shtif mitë, e po dalë me gjujt me buhe, për jam mirë e sërë Allah e zemë, a mu e gjatë te. A mu e dërzu për jam mirë e sërë, për këtë përzu. Për këndër të ka bu doa për ta. Sahabët, me në lezoni për sahabët, të farë sprova për në basë, familja jasën. Para më në shtizë me të shtizë në trupë, me të mjë që të trupë. Edha pesu dërëzu. Dush me mënu për këtë fundi. Dush me ti që kemi pregati, kemi usruhu, kemi usruhu edhe për një prindi jo besimtarë nështë, për një prindi ignorantë. Kemi usruhu nështë për njëzës, kemi usruhu nështë për një tezës, për një halës, për një lotë mëllë, për një pas provë edhe gruja nështë. Të përshmi thonë për parësi grujës për Allah të zërgjerë. Ule gruja së pëton këtë arë. Së më adonë mjekë në gruja. Së më adonë në mëmazën. Së pi përqenë që përshkojnë gjami. Të kush kime shku? Të Allah a zërgjerë. Të kush kime dhëmë gari? Të Allah a zërgjerë. Ku kime i? Kime i në varë. Kush ka me të rinjallë? Allah a zërgjerë. Kush ka silë? Allah a zërgjerë. Një gru që Allah a zërgjerë ka kriju edhe ato ka me dhëmë gari. Po dërzohesh para saj, para mesëm i dërzohë Allah të zëllëm, para Allah të zëllëm. Me në minë këtë punë, se kjo është për ditë këmë do. Nuk është që i s'ka me mbova ki, jo ka me mbova ki. Kjo më sëpruhu nesër me e vlatë, kjo më sëpruhu, në është ta nëngojnë e vlatë nëngojnë. Dëshme përnu dhe të zëmë dërzohë. Ti dëshme qënë venë ato, dhe manetin dëshme qënë venë. Në unë jalisra me momentin e fundit të anijes. Hajde me mua, ja, unë e po jubi që kom kodër, o djali ja. Hajde me mua se që këdo ki shpëtimin e kje. Ja, unë e po jubi në kodër në që mas nalti. Në ljubetet. Musë në gjonë kur gjatë, zhjenë uja që ta. O djali ja, hajde me mua se Allah në në thonë që to. Që to e kina shpëtimin në. Në shpëna mazë e kina shpëtimin. Në gjami e kina shpëtimin. Për me ndërë Allah zhjenë, halal e kina shpëtimin. Në haram nuk e kina shpëtimin. Në haram e kina shkatrimin e kina, o djali ja, o i qika ja. Nuk dush më dërzu ti, dush me vazhdu, dush me përnu në stop. Dush me bërë doa, dush me bërë dhekër, dush me lutë për ta, dush me bërë stikfar, dush me bërë namaznate. Përkot dush përgën nga dhe ty duhet me të shtu imani hala më shumë. Qo se ti sprovosh me vlatë e ty duhet me të shtu imani hala shumë, edhe nuk gudzan ti më dërzu. Hala më stabil dush me kalzu. Deri fund. Ti më rëndësi me që farzin vend të Allah dhe që të kalon, emaneti që kalon, ti dush me qënë vend, dush me qua. Jo më dërzu. Ola, s'po bëhet punët, jo. Nështë të zbohet. Po ti dush me punu. Nuk dush me dërzu në shpinë tonë, e mrena familjes tonë dhe me bëhë haramet të ti me mëshirë sy. Mësë me folë. A mirë shërë shpinë ketë. Leja ta le të vazhdojnë, a ma ti mësë mërë pjesë gjinatët të në. Ti mësë mërë pjesë gjinatët të në. Nuk zonë me dërzu ti. Gruja s'më ngonë. Ti dush me punu me ta. Dush me lutë për ta. Së pëta me fjallën tonë, ka me marë fjallën e filanit e filanës, është me gjithë njëra. Kur e shëqë që s'po bëndë, kur që shëqë, edhe që ti, edhe ti, nështë ta i tërshit, atërë do të mi do rrugët. Hajde, ljali, em kemë, ju s'po vi. Atër e mirë, unë e në një të qenë kodër. Qa ka ndodhë? Kur shpëtoj, kur shkatru? Shpëtoj në unë, janë islam, që ka thyrë djallin e vetë, kur shkatru, djallin e vetë, kur shkatru.
Ti nuk gëzën më dorëzu, ti dush me lutë Allah dhe për përcim, për vetën tënde, për familjen tënde, dush me burdo, o Allah, zbukroja, jepja imani, zbukroja në zemra, bënja dashur imani, bënja të keqe haramin, gjunahin, katin, filan në katin, është të dashur shumë, bënja të keqe haram, drejtoja, largonja, bënja të hidhur filan në katin. Po që është imani është kjo, dhe është hajgari kjo punë. Thot, në vazhdim, thot, do thot, nuk zonë ti më dorëzu para sprovave, po dush me doru, me doru, me doru, që ka doru pejgamesa, që ka doru sahabet, selefi, ka doru shumë dhe i rinë fund, i kanë lutë Allah dhe zhenë për përfundim të mirë. Thot, në vazhdim, po gjithashtu, thot, imani e është gjithë, i e përimin besimtarën, që ka mësi më konë besimtarë dhe frikaca? Kofri, besimtarë në kofri. Besimtari nuk ka frikë. Tho gjithashtu thot, besimtari thot, imani thot, jep besimtarit fuqia, mbështetjen Allahun në zë, me dinën e tina, me imanin e tij, e din që këtë punë thënë te Allahu në zë, me jep saktimin e tina, e kështu me radhë. Këto disa fytyrë të shumta të cilat i ka përmend autori si, ndoshta kishë më zgjat shumë me përmendjen e tyre. Hadithi tjetër, është hadithi i Gjibrilit alesame, kjo hadith është hadith i gjo, po e shkurtomi pak, po e përmenemi shkurtimisht, është kur pa arë Gjibrili alesame, dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka bu pyjtjet. Sahabët, sahabët jenë habit, qysh po vjen dikush i huj, për vetë konë pegamberin Allahot, vetë për pyjt, vetë për përgjigjet. Edhe qka i ka pyjt, pyjt e pak, qka është iman. Pyetja e parë që ka bërë Gjibrili alayhis salam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është çka është imani? Çka është më e rëndësishme? Çka thash pak më herë, çka kanë pyetur sahabët? Çish me internet? Ja Rasulullah, çish me internet, çka vjen nga sa më së. Kur vendon? Ja Rasulullah, nëse des edhe është ai internet po. Çka thon kadajsi? Ja që s'lapsim, me bu me fitu, këna me marrë qëka s'pjot, qëka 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 qëku mindo, senet, i bëj qëka që pasuri, qëka që are, i ndrej që qëka që palate, i ndrej që rënët, i bëj... Qështë me fitu në gjenit? Edhe Gjibrili, e sëm pyjtja parë që ka bu për jamë, sëmë është, qëka është imani? Gjibrili ju ka përgjit, qëka thonën? Qëka? Ka thonën, imani është me besu në Allahun, pejgamberin e ti, librat e ti, pejgamberët e ti, me lojket, ditën e gjykimit, edhe në kaderin, qoftë i hajt apo i mirit. Qa është islami? Shahadeti, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, me falë namazin, me dhonë zeqatin, me agjëru Ramazanin, edhe me kry haqin për ata që ka mundësi. Qa është ihsani? Me i bo i vadet Allah të zërë, si kurse me pa dhe pëse ti nuk eshe ajtë që ty. Shkala ma e nartë e imanit. Shkala ma e nartë e imanit. Që kjo hadithi për jam mirësam, nga të regon se imani është bindje me zemër. Shqipti me goj, edhe vepra me gjyptjë. Tri kusht e imani. Tri shtiu dhe i ka imani. Pa këto nuk plësot imani jo. Nuk mund të muqujt imani. Pa këto nuk mundet muqujt imani. Andaj, këto e në ato që mbështetë e shtinë to. Imani jonë, në bashkë të hadithi qka po kuptohme na, në bashkë të hadithi po kuptohme na që vazni, a kena mundësi na mi pëtësu që to tri përgjigjet e Gjibrilit a.s. që se s'kina dije për to? Ja. Shadeti, dush me di që ka shadeti. Fa'alem, ennehu, la, ilaha, ilaha. Dije, a jeti kërën? Dije se s'ka kush që meriton më adhuru përveç Allahot a zërgjel. A të shka bëdhe shka me dit? Bëdhe shka me dit për Allahot a zërgjel. Kush është Allahot a zërgjel? Pse Allahot a zërgjel? Qka pëllu prej neve Allahot a zërgjel? Qka përthët më zbën me bo Allah o Zërgjel? Kush është ai? Fuqia tina, rahmeti tina, mshira tina, dënimi tina? Qysh mjë afrua tina? Qka në largon për tina? Qysh mjë afrua ti? Qka në largon për ti? Qa ka thonë për e nësën adit? Ma të rëktu shejën, ju karribukum ila Allah, u ju bëjdukum anin nër, illa dhe këtë amër të kumbi. Nuk ka sen që ju afron të Allah edhe ju largon për i zjarë me gjenemit, vese ju këmë urdhuru me ta.
ما تركت شيئا يبعدكم عن الله ويقربكم الى النار الا وقد نهيتكم عنه. Because since you are going to pray Allah, and you are from Kazyam and Janamit, verse you can do pray so. And you are going to pray Allah, and you are going to pray Allah. So it's important. Chka don Allah, chka nuk e don. Chka don për vepra, chka nuk e don. Ko ne don për njerëz, ko nuk e don. Allah Azza wa Jall i don ata që besojnë to. Allah Azza wa Jall i don ata që besojnë me lajkët e tina, librat e tina, pejgambert e tij, në vend dallimi kështu më radh. Andaj besimi në Allahun Azza wa Jall do të mëshël me çka? Me dije. Ka pëlqyer një fjalë një alimi të madh, Salal al-Sheikhit, e ku përkthy për juve. Thot, për besimin në Allah me dije. Thot, na si musliman, thot, nuk kemi besuar nga kokë trashësia. Upsë. Dikush mendon se na jena musliman, se na jemi budallë, jemi musliman. Jo, thot, s'kemi besuar në Allah nga kokë trashësia. Thot, nuk kemi besuar nga imitimi. Nuk jena musliman, se jena të imitu në bavallar tonë, apo gjyshri tonë, se po umi këshyri në detajisht, nështa, nuk i kena pas prezentuar të onë që shdo të kejnë. As prindrit, as gjyshrit nështa. Dikush po, dikush jo. Nështë nuk e kina prejnë për imitimit nga këtë qartin. Qartin e të uhidit, se kina prejnë për imitimit, për pasimit së i vervare. Kja? Thët, as nga habia, op, rastësht kina qëllu musliman, jo, i nga bo rastësht musliman, jo, si nga bo rastësht. Nuk bo është musliman rastësht. Nuk ullëzo është rastësht. Nuk bo është musliman rastësht, edhe nuk ullëzo është rastësht. Thët më shdim, thot, jo, thot, kemi besuar nga dija, nga njohërit, nga studimi i ki besuar Allah, të zëgjem. Nga se ne e shohim Allah në madhruar në gjdo gjë. Allah, akbar. O fi e fuzikum e falat, të psilu. Allah, gjërë të nëkran. Edhe vetë vetën e ju, as pishim një shenjët e krim tarisë Allah, të zëgjem, vetë vetën e ju, të ka përqëve. Po, gjdo kënë e shohim në Allah, në zëgjem, krim tarinë e tina. Ja, në shimin e lojtë ashtë. Allah zeta ka bregadi sistemin pres, aparatin pres, prej tushit derit kur del jashtë. Ta ka po gojen, kurrem, e shten ushimin me ha, gjuhën, dhëmt, jarkt, qëto jarkt që të pon në gjuhë, lëngu që të shohët në mërëna në gojë, për me zbut ushimin, dhëmt e to masanina që e bluin ato, gjuha që e përbine që në të poshte, ezofagi që shkon të poshte, vjen lukti ka ta mullit e vetë, shkon e bluin, masanit dahët, mëqia, masani zorë, zorë atrash, zorë ahollë, moshka zvynë kur drejtë del jashtë. Kjo është kitë një argument që e me konë me pesu në dhona zërgjë. Kjo është argument që kjo s'ka ndohë rastësht kjo punë. Na jena musliman që e kena studiu, Allah që e nga ka ordru në Kur'an, në dy sene me këshurë. Ose në horizont të në trupin tonë. Po kina fati, horizont, mendoni në horizont. Mendoni në natën edhe ditën. Mendoni qysh kur djeli nuk e zënë hanë dhe asë hanë, djeli kur nuk zapetër. Si se dhe hisë në torbitën e vetë. Edhe këtu ka shenje për Allahun e zërgjerë, krimtarinë tina. Në me besim, me bindje e kina këtë punë, me dije e kina punë këtë punë, me njëvëri e kina këtë punë, nuk i kina habitëshëm, nuk i kina imitim, nuk i kina studiu senetit. Kua është të zanija? Qëpa shenje kanë të? Kua martesa? Martesa është një përshenja të Allahot dhe gjelë mes moshkullit dhe femnes. Mes përzirës ujit moshkullit dhe femnes, vjen një foshnje, vjen një fmi. Shtatë zanija, formimi fmiut, mrena në barkën e nanës për nëndë muaj. Allah gjelë ka caktu nëndë muaj, a më në dykush me ndruhe. Për janë nërshomi njërzimit këtë shtatë zanin, grave për jabomit tre muaj, bo. I ka bo tre muaj, i ka formue foshnje në barkën e sana. Shtë legje ka caktu Allah. Shë kjo një përshenja me besimin. Që ti e shë krim të arinë Allah të zërgjel, një shtatë zani e shë. Që shu shetë mija në ta. Që këtë hanë anë, hanë dhe fëmija. U shimi sa i ka ndikim, të e fëmija ka ndikim. Lindja masanera, rritja fëmijut, fazat, etapat. Këj këtu ka shenja që kafit, të allatë, për qëta për të qekri. Po thëtë qëka, thëtë na, nga studimi kemi besuar Allah. Nga se ne e shohëm Allah në madhuruar në gjdo gjë. Ky besim nuk është imitim nga etërit dhe gjyshërit. Por, është nga argumente. E kemi rezu Kur'anin. E kemi
e memorizu Koranin, e kemi ndjekur ajetet e Koranit, e kemi mësuar thotë kënd, e kemi mësuar akidin, besimin se si Allah i madhërisht e lëviz kozmosin. Kush është ai që lëviz kozmosin? Allah azza wa jalla. Se si çdo gjë që prodhohet në jetë është prej Allahut azza wa jalla. Çdo gjë që shpiket në këtë botë është prej Allahut azza wa jalla. Andaj thotë ne, ndaj, për çka në qofë se ndë një rritë, apo e rejë, ka brengë, rrëtë kësoj qështje, ka dushime. Për çka, thot, dhe ja kam syrë lezimit librave, thot, ja ta lezëm Kurani, thot, mos ti lezëm librat e filozofëve. Kujdes nga një kërçfar lezëm e mështë. Ka ndoj dhe librat trumit, është një varë ugjë, është një varë sërpije, një varë, kun, asë mështë një mështë, po. Jënë të përfy librat e dina shqipë, sot, shumë, filozofije, sot. Së librat e filozofi, kujdes për këtë në libra vazni, se ta ta hupi besimin këto. Lecoj librat që dhe të prasin besimin e hlesunit e gjematit. Kuran, sunet, me kuptim sahabave. Qëkë është rejo, qëkë është parem? Kuran, sunet, Kuran e të njaftan. Nuk ka argument ma të fëqishëm se fjale Allah, të zedek. Sepse Allah, të zedek, ka përmen këtë dyshime që kanë pas këtë dhujtarë. Edhe qafiran, edhe mohusit, këtë i kinë Kuran. So e që e lezën Kurani. Brana vitë, ta e lezën njërë kejtë Kurani shqip. Ti e përgjigje vetës. Do ki argumente, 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 sa duke. Allah e ka dhonën në anije kërë të këtë një. Anije rënë dekët. Edhe nuk sharon që aty, edhe me të, edhe u thëni, edhe zini pesh, edhe u sheni. Ka sa duke argument, e që a i ti sytë. Mujë, 29, 30, hana, shkën tu. Tu zvoglu, tu rri, tu zvoglu, vjen mu i qeter. Argument ka sa dush. Yze. Ka argumente sa dush ka. Këtë këtë i kinë kuran, me realizoj kuranin. Kemi pa argumente të shumëta. Ski nevoj me shku me realizu libra, libra të filozofëve. Shehu, pastaj për me, se besimi në Allahun e Zëzëri ka tri sene shumë të rëndësishme. Tri sene shumë të rëndësishme. Besimi në Allahun e Zotit është besimi se ai është krijuesi i vetë, mas pari. Tauhid rububia. Allah është krijuesi, Allah është furnizuesi, Allah është organizuesi, Allah është lëviz i kësaj gjësie. Gjithçka që ka ndodhur këtë dynjë ndodh me urdhrin e Allahut e Zotit, që kjo është pika e parë që e kim besimin në Allahun e Zotit, nëse çto e kim rregull, atëherë ke shumë lehtë mi ballafaqosen. Ndodh diçka, çfarë ti në Allah? Allah është furnizuesi. Shkon të vorët, të teqet, të njerëzit, mi u lutën, atë, furnizon. Shkon të me melon para, melon peshkira, e fjallat të drunit, e ku e di unë, atë, një mom, martom, shpëtom, shërom. Jo, jo, Allah është dhe. Allah më inë në kehën të shafi. La shifa e la shifa, po Allah ti e shërru, si s'ka shërën ti të përveç. Mjek është mjet. Mjek është kak. Ilaci është kak. Shërru si është Allah. Njëri i përdor qindra ilace. Më të mirat ilace, më shtrejta. Këtë dy njën e jetë, apo nuk shërru. Se? Se shërru si është Allah. Se mësën të arre ka shumë tjetë këtë punë. Kërë ka marrë vesh që krijimi është prej Allah. Caktimi është prej Allahut, furnizimi është prej Allahut, shërimi është prej Allahut, dhe smundja vjen prej Allahut, ai sprovon me to. Atëherë ke shumë lehtë. E ke plotësuar një pjesë besimit. Që kur e din këtë punë, shkon me dikun tjetër, veç Allahut dhe drejtë kush. Ke filluar me plotësuar një mund. Pjesa tjetër e besimit në Allahun e Zotit është çka? Emra të cilësitë tina. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah dhe dheri takojnë emrat dhe cilësit e bukur, lutin e atina me to. Ja Rahman, ja Rahim, ja Hayyu Qayyum për shembull. Ja Hayyu, ja Hayyu ti që gjatë në deskur, Qayyum që kryp pun këtë vesë, s'ki nevoj për ndimë sa eqë. S'ki nevoj as për te eqë, as për pejgamber, as për me lajke, ato jenë veç për neve jenë si argument. Nuk ki nevoj me shku të vorit pejgamberi, sa rësëm dhe mjë lutë, ja Rasul Allah, një mëmë ti mund që shbojnë shumë gjahila. Ose të vorët Bekia që në Medine, shkojnë të vorët edhe lutën, ose në për shumë dhenet muslimanve, që i thoi vetë musliman, e që një përshkaktarëve se s'kanë triumfe, edhe janë në shmullë, dhe povrarën dhe povritën, është se i kanë i badetin, adhurimin e tënë, e kanë tjetë me vorë, e kanë. Kërkojnë dim për i dujtjetë përveç Allah. Allah, që ka të më kërë?
të thuani Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Veç ty të adhurojmë dhe veç prej teje ndihmë kërkojmë. Mos ke mend të mirë, çkret, shkojnë te vorra këtu. I kanë drejt vorrat e maja, e me heka tarit, edhe kapën për to, edhe ngjitën për to. Ka mos në përvenet shumë të atë musliman, dhe ne gjithë, Mirak, Palestine, ki shumë e në ki. Mindi, në Afganistan. Allah, s'ne mokështë. S'ne mokështë. S'ne mokështë. Kjo është këndër, ti më nëshmi thonë vejtë musliman, po ti e më shikë, ti e të bove pra shirë ku ti të bove. Ti e të ilu diku tjetër për pësë Allah, për ti e të kërku një për diku tjetër për pësë Allah, për Por kështë kak nuk i kënë drejtë që ti mese më ilu të di që jë hajo kajum, Allah ozër i ka kënë dorë të shkonë një të një tjetër. Pjesa tjetër i manit është ka të uhidi u luhia, me njësu Allah me adhurim, veç ati mi ilu. Allah që ka të regu kërë, s'ka pejgamber që i kime qurë. Vese i kime thonën, thire poplin tënë me i adhuru vetëm Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa nuh i lej ennehu la ilaha illa ene fa'budun. Nuk ka pejgamber që i kime të regu, vese i kime shpalla tina. Vese, se s'ka kush tjetër që du të më adhuru për pasë mije. Në dhëmë pësën e poplin e ju. Që s'ka kush që më retur më adhuru për pasë mije. Që si pejgamber e ka pasë që Shëriatet kanë ndryshu, ka pak. Mirë po, besimi ku një të këtë pejgamber. Të Isa, të Musa, të Isra, të Dawud, të Sulejmani, të Isra, të Jube, të Isra, të Nuh, të Isra, të Adhejnë, të Isra, të Muhammed, të Isra, të Musa. Besë një besim, këtë ka ti lajë e Allah. Nuk është e vërtit që ka ti di shka tjetër jeshtë lajë e Allah. Për kështë ka këtë është me pas, kujdes, kujtë për i lutë është më shkuptu këto. Për shkaj të jetu ti? Për me bojë dhe adhorim Allah, oma, khalak të gjinnë, vel inse, illa li abudun, nuk i kam kriju gjinnët edhe njerëzit për asë gjithë tjetër, veç se që të madhurojnë kë? Mua, thëtë Allah, o zekër. Allah, jo madhuru dikën tjetër. Jo me që madhuru dikën tjetër. Eh, kush të tri elemente i qënë dhenë, besimin tënë, atër besimin Allah, o zekër, ke fillu veç me e ki në regull. Që se ki në regull që to, në varë kur të pytësh, ki me lonë shumë letë për gjithë. Kush është Zotim? Zotim është Allah, pëse se ke jetu me qëta. Ke jetu me Allah, në zekër. Ke dhejkë për Allah në zëgjë. E ke falë namazën vishë për Allah, e ke prej kurbanën vishë për Allah. Lutit e ke dërgu vetëm Allah, zëndim ke kru vishë për Allah në zëgjë. Në thonë e ke rujt pesimin tënë pash dhe mishë dhe i vdekje. Shumë letë kemi përgjith me lajke dhe kemi thonë, Rabbi Allah, Zotë i vështë Allah. Masa ne vjenë këmë pesimi me lajke të tina. Kush e me lajke, cëla të me lajke. Sa me lajke janë, për qaj farë të tyra shkanë, për shkanë kryume. Nuk janë diçka që du të mi adhuru në ato janë shërbim njërët me lajket, ato adhurojnë vazhdimisht Allahun e Zotin. Ka shumë me lajke, kanë detyrat shumë. Masa ne vjen besimin konë, pejgamber të tina, ku shumë pejgamber të tina, cërë kjo pejgamber të tina, cëve ka qenë detyrat të nëve, që kanë bua ta, në qëka ka tira ta, sa ju ke përgjish të atë nëve, pyte e pa që ke më bojë me të vëditin në gjukimit është, sa ju ka përgjish pejgamber. Esenca e kufrit, besimit dhe mosbesimit, është përgjigjet me pejgamberve. Qose popi ju kanë përgjigjë pejgamberve, jam besimtar. Qose popi s'ju kanë përgjigjë pejgamberve, s'jam besimtar. Besimi i librat e tina, nuk bëhet dallim mes pejgamberve asnjëri te çka janë njëjtë Allahu dhe Zot. Besimi tosh i njëjtë për këtë. Besimi i librat e tij, cilat janë librat e tij? Cilat ka qenë qëllimet e librave? Çka duhet me besu ato? Cilat është besimi jon ka shitën? Çka në qofë se mësëm për libra të ne, sa do të me punu me ta, ku me punu, qështë me punu, kjo që është e besimin libra të Allah dhe zhe. Caktimin e mirë apo të keqë, gjithashtu, zërë sen që i vjen për Allah dhe që sen që është traktem, për ty është për Allah dhe zhe, nuk deli është dituris tina. Qofta po, cilë është obligimi jonë që sa ndodhë diqka, me besu në ta, me thonë, elhamdulillah, elhamdulillah për çdo rast. Me vë sabër, me bënë caktimet e Allah dhe zërë gjerë. Që është besim jetë. Me di që është për të sen për Allah dhe zërë, edhe nuk uzon me lëviz e kështu me rohë. Ditën e gjykimit, gjithashtu, që ka ka mëndodhë ditën e gjykimit, kush është ditën e gjykimit, i shpëtuari, kush është i humbëri, e kësi se, e kipë të senet në pas për asysh besimtari, edhe du të më kujtes për to, du të më ti, du të më mësu detajisht, kjo është veç hadithi si në tregun se sa të si e besimtar, sa dhe të me qenë besimtar, edhe qështë me qenë besimtar, rrëth këtyre gjave.
Po mjaftohem me kaq, inshallah herën e tjetër vazhdojmë me hadithe tjera. Lutem Allahun azza që ta forcojë besimin tonë. Edhe të na shtojë ato, po të na shtojë edhe veprat tona. Edhe lutem Allahun azza që mos ta më shpyt ndryshe, vetëm se duke qenë si besimtar. Sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu wa sallam.